Ndërkaq sot, zoti Stojkovic, Serbia ka mirëpritur tre deputet të sankcionuar, tre deputet rusë të sankcionuar nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si do ta vlerësoni, do ta konsideroni ju këtë ngjarje, këtë lajm që vjen nga parlamenti serb dhe mendoni si do të ketë kjo një pasojë? Well, there is also one more thing which is important. Ka edhe diçka tjetër me rëndësi. Përpara kësaj, një antar i parlamentit serb, Aleksandar Olenik, dhe ftoi disa disa ligjvënës Ukrainas që të vizitonin Serbinë. Por nuk I lejoj antarët e parlamentit Ukrainas që të mbanin do një fjalim në Serbi. Ndërsa tani kemi ligjvënësit rusë që vinë në të njëjtin parlament të Serbis dhe kanë privilegje që Ukrainasit nuk I patën. Kjo është shumë e turpshme dhe shumë e tmeshme për Serbinë. Është gjithashtu tur për gjithë Ballkanin. E them me forcë se Perëndimi duhet të ndërmarr një veprim shumë të fuqishëm ndaj qeverisë serbe në mënyrë që parlamenti të sillet në mënyrë evropiane.